Punojnësit e policisë e shtetit do të marrin për irë të parë në prak të festave të fundvitit kompensimin e trajtimit ushqimor. Vendimi i qeverisë nga i cili përfitojnë nga ti 10.000 policë, u shpal nga Ministri i Brëndshëm. Gjdo punojnës policie i shtetit do të marri një pagesë për një vakt ushqimor. Balla uzotua në imër të qeverisë se nga viti 2024, këtë dëtyrim do të jepet në vazhdimësi. Shpërblim do të marrin edhe zjarë fikësit për gjithë punojnësit e shërbimit zjafikës të angazhuar në një situatë të vështirë që kemi kaluar gjatë kësaj vere me zjarët. Ndërkohë kërë e Ministri Edi Rama në një aktivitet të programit për dhënin e kredive të buta për disa kategoritë të punojnësve të shtetit, tha se numri i përfituezve do të rritet. Kreu i qeveris të kësoj edhe programin e rritjes së pagave. Do të ketë mundësi për të gjithë ju në këto kategori, ndërkohë që ne përshojim edhe zgjerimin, që të bëheni me shpin të uaj. 300 punoj njës të rendit, mbrojtjes dhe shëndetsis do të përfitojnë këtë vit kredi me interes zero.